Një shpërthim i fuqishëm ndodhi pas ditën së premtes në fshatin Varak të Zubim Potokut dhe është dëmtuar kanali i ujit të Ibër Lepencit. Ky ishte incidenti i tretë gjatë dy ditëve të fundit. Lajmi u konfirmua nga autoritetet e policisë për rajonin e Veriut. Mësohet se uji ka nisur të rrjedhë nga kanali në mënyrë të pakontrolluar dhe një pjesë e banorëve kanë mbetur pa furnizim. Gjatë dy 48 orëve të fundit në Veri pati disa incidente të tjera. Në Zveçanë u gjuajtën bomba në stacionin policor dhe në oborin e komunës. Për këtë policia njoftoi se ka rritur masat e sigurisë në të gjithë vendin, ndërsa komunës së Zveçanit u sulmua me një mjet shpërthyes që besohet jetë granadore, e puhuar kjo nga zëvendës drejtori i policisë së Kosovës për Veriun, Veton Elshani. Shpërthimi ndodhi pak pas mesnatës të së njëjtës. Granata besohet të ketë qenë i llojit M-75. Ky ishte sulmi i dytë ndaj institucioneve në këtë komunë me shumicë serbe. Pas ulmit, po me granata dore nda një stacioni policor. Nga shpërtimi veç ndërtesës së komunës, dëme kanë pësuar edhe 4 automjetet të parkuar aty pran, por fatmirësisht nuk ka asnjë të lënduar. Komuna e Zveçanit drejtohet nga një kryetar shqiptar që prej vitit të kaluar pasi serbët dhe ndërheqen nga institucionet e Kosovës dhe i bojkotuan zgjedhjet komunale në prill të atij viti. Kryetari i komunës së Zveçanit Ilir Peçi e dënoi ashpër këtë akt të papranueshëm dhune. Vitet e fundit janë regjistruar disa episode të ngjashme në veri të Kosovës.